Po, si përjetojmë këto ndryshime nga ata? Rina, mas pari, të falenderoj që risjelën kujtim për shikusje, duke në përcjellë sonte një njeri të madh, një adetar të madh, si që ka qenë, po te për modest, si që ka qenë Zoti Gjavit Ferizi, apo i njërë si Raketa, sepse kontributi ti në luftë dhe në këtë përpjekjet për liri, në dhe vërtet është një kontribut për cilën unë nuk mund të flasë. Se për këtë emocioneve dhe atyre, po, e thashtë në fillim, ne jemi duke përjetuar tragedi si shoqëri, si shtetë, po tragedin më të madhe e përjetojnë familjarët e atyre që pëmbanë në burg tani e më shumë se 3 vite e gjysmë. Dhe gjatë saj periude, ata kanë humbur gjën më të shejtë, që është liria. Nuk ka gjë më të shenjtë se sa liria. E kur e humb lirinë, atëherë ti humb shumë gjëra tjera që bin bashkë me lirinë. Mirë po, gjëja më e dhimbshme që ata humbin, mund të jetë humbja e familjarëve të tyre, prindërve të tyre, shokëve të tyre, miqve të tyre, sepse njerëzit po ikin nga kjo botë dhe ata nuk po kanë mundësi që as ti hedhin një copë dhëllë tek arkivolja, apo tek varja, apo edhe një lule lamtumire. Dhe kjo, me të vërtet, është e papërshkueshme dhe shkakton dhëmje shumë të madhe. Në rastin konkret për vdekjen e Zotit Gjavit Ferizi, mund të them që presidenti Thaçi ka qenë totalisht i thyer shpirtërisht nga largimi i tij i shpejt. Sepse Zoti Ferizi ka vdekur si pasojë një smundje të rëndë, për cilën Zoti tha që ka ditur, mirë po ka shpresuar, duke ditur avancimin e mjekësis, ka qenë në djeni, mirë po gjithmon ka pasur shpresë që do të mund të dalë nga burgu, do të pres lirin që të kaloj edhe pako me të ndjerin. Ka pasur ndo një kërkesë që ta vizitoj të varë si një prej njerëzve më të afert, Zoti Veseli e kishte bërë këtë kur kishte umbër 2 prendret gjatë kohë sa kishte qenë në para burgem. Apo s'ka pas? Jo, sa di unë nuk ka pas një kërkes të tilë, sepse edhe ashtu do t'ishte pa mundur që njëjta të emiratojqë edhe që Zoti tha që ta arrinë të për të marrë pjesë dhe ju e dini nga përvoj e kaluar që edhe paneli edhe në këto raste është shumë i vështirë dhe ato vizita që janë toleruar, ju e dini në qëfar masash janë toleruar, të ndërrejten janë më te për denigruse dhe turpruse, se sa që janë vendimet të vullnetit humanitarë. Kështu që ndoshta edhe më mirë farët më zbën kërkesat e tila, se sa ata të lirohen dhe të vinë këtu dhe të denigrohen në prezencë të familjarëve të tyre, të mbarë me dur të lidhra dhe me kushtet tjera strikte, si kur që as duat i për.